Jemi në hapësirën e intervistës, ku së bashku me mua në studio është bashkuar zonja Dhurata Çupi, Ish-deputetja e Partisë Demokratike, me cilën do të flasim kryesisht për atë çfarë po shoqëron aktualitetin, ligjshmërinë e paketës antiKÇK, ndoshta reforma zgjedhore, ulja në tryezën e bashkëpunimit për arritjen e një marrëveshje për reformën zgjedhore, por jo vetëm, edhe ligjshmërinë e zgjedhjeve vendore e shumë probleme të tjera politike. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Atëherë, do të nisim pikërisht me paketën antiKÇK. Miratimi i aktit normativ, ju keni qenë më herët pjesë pra e Komisionit të Ligjeve dhe e dini procedurën se si duhet vijoj. Do donim një qasje nga ana profesionale dhe si juriste në ardhjen dhe servirjen e kësaj pakete. Po, në fakt tashmë u bë një javë që mediat merren me një aksion që ne vazhdojmë ta artikulojmë. Fakt, ky është edhe perceptimi i shumë qytetarëve shqiptar, por dhe opozitës, që është një show radhës i kësaj qeverie. Është nga njëra anë propaganda e një qeverie që shtoi krimin, e shtoi numrin e bandave në 7 vite të qeverisjes së saj. Dhe prandaj themi që është një show nga njëra anë, dhe nga ana tjetër sigurisht ka dhe problemet e ligjit, edhe të ligjshmërisë, edhe të antikushtetushmërisë. Është një show sepse, unë e thash, është një qeveri që ka shtuar problematikat e krimit në vendin tonë, ka shtuar numrin e bandave në vendin tonë, në këto 7 vite si asnjëherë më parë nuk ka pasur kaq probleme me rendin, me krimin, me korrupsionin në vendin tonë si në 30 vite. Në fakt, ka qenë problematike. Pse akti normativ dhe fakti që qeveria pretendon që ky akt normativ del në kushtet e një emergjence. Pra është emergjente çështja e krimit edhe e bandave. Dhe vërteton atë çfarë opozita ka thënë në 6 vite. Çfarë kemi thënë ne? Kemi thënë që ne kemi një qeverisje të lidhur me krimin, të lidhur me bandat. Kemi sjellë dhe kemi denoncuar në mënyrë të vazhdueshme në deklaratat tona. Kemi sjellë dhe kemi para mediave dhe para qytetarëve shqiptar kemi denoncuar në mënyrë të vazhdueshme ministrat lidhur me krimin edhe me bandat edhe me probleme me ligjin. Kemi denoncuar drejtor policie, ministrat brendshëm për më tepër. Pra, vërtetohet ajo çfarë ka thënë opozita, që këtu ka të shtuar krim, ka të shtuar banda kriminale, por atë çfarë nuk e ka në fakt nuk e ka pranuar asnjëherë kjo qeveri. Dhe tashmë me një akt normativ, një ditë të bukur, miraton një akt normativ, me probleme të rënda me kushtetutën, me mivendosje të ligjeve që ekzistojnë në fakt. Dhe nëse do kishte vullnet kjo qeveri, së pari nuk do t'i lejonte të rriteshin në numër këto bandat apo të rritej krimi në vendin tonë, dhe së dyti, nëse do kishte vullnet, do t'i luftonte. Sapo ata të çelnin, po themi, sepse krimi sigurisht zhvillohet dhe ka tendenca të zhvillohet dhe në qytetet tjera dhe në shtetet tjera perëndimore, por ka një shtet ku nuk bën asnjë lloj aleance me krimin dhe bandat, dhe sigurisht që ata nuk kanë më tendencë të rriten. Pra fakti që sot jemi në një rast emergjent dhe fakti që qeveria propagandon që këtu ka banda dhe ka problematika me krimin, do të thotë që vendi është në një krizë të thellë, qoftë edhe të rendit, përveç krizave të thella dhe ngërçit të madh politik që ka vendi. Mos harrojmë dhe atë çfarë nuk ka sot qytetar shqiptar, aq më tepër opozita, që mos jetë pro luftës së krimit dhe luftës së bandave dhe luftës së korrupsionit në një vend demokratik. Çështja është që a e bën dot kjo qeveri? Dhe kthehemi në atë çfarë them më përpara. Kjo qeveri nuk ka moralin për ta luftuar, sepse kjo qeveri e ka ushqyer këtë situatë që është sot. E ka ushqyer në 7 vite. E ka ushqyer krimin, ka ushqyer rritjen e bandave, ka ushqyer rritjen deri në këtë moment kur qeveria vetë detyrohet dhe pranon që jemi në kushtet të një situate emergjente për krimin dhe bandat. Aksioni më pas është sigurisht është propagandë, sepse nëse ti arrit në 7 vite, në 7 muajt e fundit, të themi, apo në 3 muajt e fundit, apo në 4 muajt e fundit qeverisë, nuk mund të kesh asnjë lloj vullneti për ti përveç se propagandës për të mbushur mendjen qytetarëve, që unë tashmë që i ushqjeva në mënyrë të vazhdueshme, unë tani askush asnjë nuk e beson. Dhe forma më pas e përdorur me problematika të theksuar atakit normativ me ligjin dhe me kushtetutën, sigurisht duket edhe pabesueshme.
ndryshme. Nga ana tjetër, ne duhet jemi drejt për drejt me qytetarët. Mos harrojmë ndërpres vetëm për pak qaste. Ju, pra, përgjatë gjithë analizës tuaj me të drejtë për 7 vite, ju tashmë po flasim për opozitën, për Partinë Demokratike, në këto 7 vite të qeverisjes së Partisë Socialiste, në mënyrë të vazhdueshme denoncon krimin, e organizuar terrorizmin, grupet kriminale, e tjerë, pra problematikat cilat janë shtuar, apo janë të shqetësuese për qytetarët shqiptar. Jemi në kushtet që pavarësisht formës se si erdhi, emergjente apo jo, duket se ka një qasje dhe një ndryshim nga ana e qeverisë, përse ju tani më e kundërshtoni këtë? Jo, nuk e kundërshtojmë. Ato po them. Por çfarë keni? Ju nuk besoni? Nuk besojmë, pra. Asnjë qytetar sot dhe përfshirë dhe opozitën shqiptare, ku përfaqëson shumicën e shqiptarëve sot, nuk e beson më sot që një qeveri që e ka ushqyer, e ka rritur këtë gjendje dhe këtë situatë që është sot, ta luftojë në muajt e fundit me një akt normativ. Pra, kjo është siguria. Pra, nuk është një farë ndërgjegjësimi janë e qeverisë? Është vetëm një show dhe në një boshllok të ndodhur qeveria. Mos harrojmë që ne nuk kemi sot, kemi vetëm një drejtorit përgjithshme të policisë që jep dhe bën lajmin e ditës. Ne sot nuk kemi ministra të tjerë që ushtrojnë përgjegjësitë e tyre në ministrit që drejtojnë, ne nuk kemi asnjë lajm tjetër. Ne kemi thjesht drejtorinë e policisë nga mëngjesi në darkë me shohun e radhës. Pikërisht për atë po themi. Ne po themi që është një show dhe strategji e qeverisë për të tërhequr vëmendjen nga varfëria ekstreme, nga korrupsioni ekstrem, nga cilësia e arsimit, nga cilësia e ekonomisë shqiptare. Ne sot mos harrojmë, ne jemi një vend ku në 7 vite nuk mund të përmendim. Unë jam deputete e qarkut Dibër, përfaqësoj qarkun Dibër, ish-deputete e këtij qarku. Në 7 vite ne nuk mund të përmendim investime në paktën në qarkun tim, 7 vite nga kjo qeveri. Nuk ka një qerre, nuk ka një kopsh, nuk ka një qendër shëndetësore, nuk ka një ujësjellës, pra investime që kanë munguar. Dhe ka sjell, sigurisht ka sjell edhe varfëri. Ne kemi një situatë ku pagat nuk janë rritur fare në 7 vite, ku pensionet nuk janë rritur. Pra kemi një varfëri ekstreme dhe për të tërhequr vëmendjen nga kjo, shpiki një show të radhës me pabesinë në fakt dhe shumica e qytetarëve shqiptar shpreh një lloj pasigurie që nuk e ka seriozisht kjo qeveri. Nëse do të kthehemi kësaj qeverisje në 7 vite. Ka pas aksione, janë arrestuar mijëra qytetarë thjesht sepse po ndërtonin çatin pa leje të një flasim tani unë po I referohem grupeve kriminale. Jo, ja ta mbaroj. E kam në kuptimin e show-ut të qeverisë. Pra bëri show sapo mori qeverinë me arrestimin e qytetarëve, mos ndërtohet pa leje. Ndërkohë, nga ana tjetër, u bën vila, gradacela, pafund 30 kaçe, 40 kaçe kanë mbuluar bashkitë kryesore të vendit. Kishim më pas u arrestuan mijëra qytetarë se nuk kishin aftësi të paguanin ujin apo energjinë elektrike, ndërkohë nga ana tjetër ne kemi një problematikë të madhe të korrupsionit në prokurimet në këto fusha. Kishim propagandën e madhe të Ministrisë Brendshme për luftën ndaj drogës në Lazarat. Ndërkohë, u kufizuan Lazarat dhe u mbush gjithë Shqipëria me drogë. Pra, janë aksione cilat qeveria I ka propaganduar si shumë serioze, dhe në fakt nuk kanë qenë suksesshme. Dhe ne kemi të gjithë të drejtën e Zotit të themi, dhe të jemi pjesë e opinionit qytetarëve shqiptar, që kjo qeveri nuk mund ta luftojë sepse nuk di të bëj punë serioze, nuk ka asgjë s'ka marrë seriozisht deri në. Më thoni një reformë që është e suksesshme, kjo qeveri. Nuk ka reforma. I kanë vetëm për propagandë. Reforma në drejtësi është mjaft e suksesshme, duke nisur nga vetingu I gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar. Në fakt, KÇK doli si shprehje pikërisht për gjyqtarët dhe prokurorët. Edhe emri, unë kam një periudhë të gjatë që kam punuar në administratën publike dhe fakti që përdoren kështu lloj termash, KÇK, OFL, OLF, që janë të PPSH, janë ca terma që nuk I takojnë administratës shtetërore të përdori, nuk I takojnë medias, sigurisht që media artikulon atë çfarë. Pra një kryeministri, një vendi me 30 vjet të pretenduar demokraci,
pretendon kështu lloj termash dhe përdoret akti normative dhe ligji njihen me kështu lloj akronimesh. Është e pafalshme, ligji duhet të ketë emërtimin e vet, të citohet emërtimi i vet dhe nuk duhet mësohen qytetarët shqiptar me këtë shqipe të sakatuar dhe me një këtë komunikim zyrtar në fakt të pa dëgjuar deri në këtë kohë. Nuk ka s'duhet të ketë terminologji shtetërore dhe zyrtare, dhe zyrtarët shtetëror dhe ministrat dhe kryeministri aq më tepër të dalin në studio dhe të thotë KÇK, OLF, OFL, PPSH, këta janë qesharake dhe që nga kjo në fakt ai duket që e ka pjesë propagandës, pjesë të shout, marrin mendjen e qytetarëve, asgjë s'do bëj dhe ne po shikojmë rezultatin asgjë në një javë. Pse asgjë janë dërguar? Ne kemi vetëm show. Pra ka nisur tek grupi Hajri, ka duke nisur marrë te grupit që ai ka nxjerrë edhe vetë, për shkak të i ka nxjerrë nga rëmbimit edhe vrasjes së Jan Prengës, 49 vjeçarit nga Kamza, më pas edhe gjitha grupet e tjera. Të paktën ne kemi diskutuar gjërësisht edhe në këtë studio gjatë gjithë javës. Janë mbi 250 emrat cilët në bashkëpunim me agjencitë huaja. Janë emra që i ka përdorur kjo qeveri për të fituar zgjedhjet. Mos harrojmë dosjen 339 dhe 184 janë përdorur nga kjo qeveri për të fituar dhe po i godet të njëjtat emrat të njëjtat grupe qeverie. Unë kam përshtypjen gjithashtu s'ka më çfarë ju godasin, sepse ky akt normativ nuk sjell asgjë të re përveç se show dhe propagandës. Të shikojmë rezultatin dhe jam e bindur ashtu si në 7 vite që ne kemi denoncuar çdo aferë të kësaj qeverie dhe në fakt ka dalë të drejta. Mbrëmjen e kaluar unë do uroja mos kishim të drejtë për automjetin e blinduar, por edhe të tjerë pra personazhet cilët referohen në botën e krimit, cilët hetohen. Atë makinën e blinduar ai nuk e mori nga ajri dhe e solli dje në uli dje. Pra, është ajo që çfarë kam thënë unë. Vetë kanë ushqyer, vetë kanë rritur këtë situatë dhe sot po bëjmë propagandën e radhës. Uroj të jemi gabuar në këtë. Uroj që krimi dhe banda të luftohen. Unë nuk besoj tek kjo mënyrë e të vepruarit të kësaj ka një lloj selektimi zonja Çupi aksioni. Edhe të grupeve të themi sepse akti normativ nuk do të ketë synim vetëm goditjen e grupeve kriminale, por pra grupeve kriminale që i përfshin edhe trafikun, por ndoshta edhe dhunën ndaj femrave, është shtuar së shumti edhe dhuna dhe vrasja ndaj grave. Akti normativ i miratuar nga qeveria nuk ka në objekt të saj dhunën ndaj grave. Është fatkeqësi në fakt dhuna e shtuar ndaj grave në vitet e fundit. Është një fenomen dhe në vende të tjera, do thot dikush që më dëgjon, por fenomen në rritje, si në vendin tonë, nuk gjenden vende të paktën në Evropë, një dhunë e shtuar ndaj gruas, konsiderimi i gruas si pronë. Por nuk është subjekt, unë ka pak të pyetjen tuaj për të bërë një mesazh për në fakt për dhunën ndaj zonjave, sepse nuk është objekt i paketës edhe i aktit normativ të kryeministrit, por është një shqetësim që juve e ngritët edhe shqetësimi prekshëm, shqetësimi dhimbshëm. Për shkak të mos kompetencës dhe mbajtjes së përgjegjësisë nga ana e forcave policore, sepse ka ndodhur shpesh herë që kanë pasur urdhër mbrojtje dhe nuk kanë vepruar. Pothuajse në 90% të rasteve kanë zonjat që kanë pasur disfatën e tyre finale, ka pasur urdhër mbrojtje dhe për cilat strukturat e policisë nuk kanë qenë efektive. Zonja Çupi, do të ndalemi në një tjetër moment shumë të rëndësishëm tek reforma zgjedhore, tek ulja në tryezën e bashkëpunimit për të gjetur për të dakordsuar një marrëveshje më pas për reformën zgjedhore. Së pari prej shtatorit vitit 2019 është tentuar qoftë nga ana e mazhorancës, por edhe nga përfaqësues ose OSBE-s që të ulej pra opozita në tryezë për të vijuar procesin e punës dhe në mënyrë të themi Partia Demokratike dhe opozita e kanë hezituar dhe e kanë përjashtuar mundësinë për të ulur. Pse pikërisht tani, kur në ato kohë deklaronit se nuk ulemi në tryezën për reformën zgjedhore për shkak të një qeverie të inkriminuar, referuar dosjes 339 apo 184, etj. Dhe ndërsa tani më jeni ulur pikërisht po me këtë qeveri, po me këtë kryeministër. Kam përshtypjen që është këndvështrim ndryshe nga i juaj. Viti fundit i opozitës, viti 2019 ka qenë një vit i vështirë.
intensiv, por dhe patjetër lënia mandateve tashmë po bëhet një vendim i fortë politik, një vendim i pandodhur në asnjë vend demokratik, dhe kjo do të thotë që fakti që është një vendim kaq i rrallë dhe kaq i pandodhur, do të thotë dhe seriozitetin me cilën ne kemi marrë këtë vendim. Fakti dhe ky vendim sigurisht erdhi mbas botimeve në revistat, në mediat ndërkombëtare kryesore të videove ku kjo qeveri ishte involvuar me ministra, me zyrtar shtetëror, ishte involvuar në deformimin e zgjedhjeve. Më pas ishin protestat, më pas ishte vendimmarrja tjetër, po kaq e rëndësishme për të mos marrë pjesë në datën 30 qershor në zgjedhjet lokale. Që kemi edhe një moment shumë të rëndësishëm në fakt këtyre ditëve. Pas kësaj ne duhet jemi transparent. Pas kësaj një qëndresë të fortë të opozitës, një denoncimi të vazhdueshëm të opozitës, një përkrahje e mediave ndërkombëtare në këtë kauzë, ne kemi një kthes të 10 partnerëve ndërkombëtar. Sigurisht që është një vendim është një vendim i fortë nga ana jonë, por fakti që ndërkombëtarët mbazatës 30 patën një qasje tjetër lidhur me opozitën, për ti dhe në sensin e kishte deklaratat zotit Palmer, kishte deklaratën e Bundestagut Gjerman mbi 9 kushtet, që 9 kushtet e Bundestagut Gjerman janë thjesht ato çfarë Partia Demokratike kishte denoncuar gjatë një viti. Pra, në një farë mënyrë na u dha e drejtë për atë ne çfarë ne kishim denoncuar, sepse ne atë çfarë ne nuk kërkojmë pushtet në tavolinë, por ne kërkojmë një shtet dhe një pushtet pa banda, dhe një shtet dhe një pushtet pa krim, dhe një shtet dhe një pushtet ku të dalë nga vota e lirë e shqiptarëve. Atëherë, në këtë gjykim kthehemi pikërisht sepse një nga pikat kryesore të Bundestagut ishte dhe lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Dhe ne kthehemi pikërisht në pikën fillestare tek miratimi i aktit normativ i quajtur si paketa anti-KÇK. Është një reformë ndoshta kjo në shërbim të Bundestagut. Patjetër, çdo shërbim që është në të mirë të vendit dhe qytetarëve shqiptar, absolutisht përshëndetet nga opozita. Ne vazhdojmë ta them, e them unë dhe e kemi vazhdojmë ta deklarojmë politikisht, që nuk ka çështje, ne nuk kemi kundër. Problematika është që nuk kemi besimin që do ta bëjë kjo qeveri, sepse kjo qeveri e rriti, e shtoi, e fuqizoi dhe nuk mund të bëjë njëta qeveri edhe ta luftoj. Pra nuk është e pabesueshme tek qytetarët dhe opozita. Këtë themi ne. Ne nuk kemi kundër luftës, madje ne kemi ngritur në 7 vite, kemi denoncuar në mënyrë të vazhdueshme. Dhe për të kthyer tek pyetja juaj për reformën zgjedhore, pra mbas një periudhe kohore qershor, nëntor, intensifikimit të marrëdhënieve dhe të dialogut të vazhdueshëm me partnerët tanë ndërkombëtar, ne arritëm një deklaratë të zotit Palmer, më pas që zgjedhjet e 30 qershorit duhet i gjykojë gjykata kushtetuese, që gjykata kushtetuese duhet të ngrihet funksionojë, që gjykata e lartë duhet funksionojë, që reforma zgjedhore duhet miratohet dhe mbas reformës zgjedhore duhet ketë dhe implementimin e reformës zgjedhore dhe dënimin dhe çuarjen para dyreve të drejtësisë të përgjegjësve të manipulimit të rezultateve zgjedhore. Dhe jemi tek rezultatet zgjedhore. Dhe ne jemi tek ato për të qenë përgjegjshëm dhe përgjegjës si opozitë ndaj qytetarëve shqiptar. Një nga kushtet e Bundestagut ishte reforma zgjedhore. Kjo ishte ajo që i përkiste dhe opozitës shqiptare, dhe opozita shqiptare e ul në të mirë qytetarëve, në të mirë të zhvillimit dhe të ecjes përpara të vendit tonë drejt çeljes negociatave. Por krahas kësaj, në mënyrë të vazhdueshme, opozita ka trumbetuar faktin se duhet të zhvillohen sërish zgjedhjet, duhet të ketë zgjedhjet parakohshme, njëkohësisht vendore, por edhe të përgjithshme. Ndalemi tek zgjedhjet vendore në fakt, referuar dhe një deklarate të Këshillit të Europës, për të cilat ka gjykuar se duhet të ripërsëriten për shkak të mos legjitimitetit të saj. Ka pasur dhe një deklaratë nga zoti Bardi referuar kësaj. Konkretisht, si mund të interpretoni këtë deklaratë? Ajo në çfarë e thash dhe më parë, kishte një kthes të alatëve tanë ndërkombëtar që nga qershori, ku e panë që 30 qershori ishte një fars, ishte një turp për vendin tonë. Në demokraci, pas zgjedhje, nuk ka demokraci, dhe nuk quhet demokraci. Ju i keni quajtur zgjedhje moniste. Po sigurisht janë zgjedhje moniste, ashtu siç i quajtën edhe partnerët tanë. Në delegacionin e ardhur së fundmi
nga Këshilli i Evropës, autoritetet më të larta që janë përgjegjës për autonominë vendore në Këshillin e Evropës, deklarata e tyre ishte e qartë, ishte drejt për drejt, pa ekuivoke, që në 30 qershor nuk është ushtruar demokracia, që zgjedhjet janë monopartiake, që jo vetëm kryetarët e bashkive, por dhe këshillat e njësive vendore janë të një partie, janë votimet partisë në pushtet, dhe nuk ka demokraci. Ne kemi nënshkruar Kartën Europiane të autonomisë vendore që në vitin 2000, kështu që është e pafalshme për ne që ne të kthehemi 20 vite mbrapsh dhe ne të cënojmë rënd atë çfarë ne kemi nënshkruar, autonominë vendore, demokracinë vendore dhe autoritetin vendimarrës të pushtetit vendor të pavarur nga pushteti qendror. Referuar kësaj në fakt kësaj problematike pati përplasje të jashtëzakonshme qoftë edhe me qëndrimet e presidentit, qëndrimet e opozitës, ligjshmërinë që quhej nga ana e majorancës, ishin zgjedhje moniste, ishin zgjedhje pa dekret dhe ishin zgjedhje pa dekret dhe ishin zgjedhje pa u shprehur gjykata kushtetuese mbi një dekret të presidentit. Kjo solli gjitha më pas atë zinxhirin e problemeve, por ka edhe pra diçka tjetër që dallon. Një deklaratë, një Komisioni Europian, apo të Këshillit Europian, apo të një ambasadori të një ndërkombëtari, ka dy qasje të kundërta. Pra ndryshe interpreton opozita dhe ndryshe majoranca. Kjo i konfuzon shqiptarët. Unë nuk besoj që ka qytetar sot që mendon sepse që majoranca zgjedhjet 30 qershorit ishin zgjedhje demokratike dhe që ishin zgjedhje që nuk duhen kritikuar. Mos harrojmë ato zgjedhje, ato votime i abandonoi shumica e shqiptarëve. Mos harrojmë që këta në 30 qershor kanë marrë pjesë 10 deri në 13% e qytetarëve shqiptar. Ishte një abandonim në masë. Nuk themi ne nuk mund të kemi 87% në anën e opozitës, por janë qytetarë, është pjesa e inteligjencës, është pjesa gri e shoqërisë, sigurisht është pjesa e opozitës, në cilën nuk e miratuan këtë lloj qasje zgjedhje moniste dhe aq më tepër më pas të komprometuara dhe me integritetin e shumë kryetarëve të bashkive të marra pjesë në këto. Shumë shkurt për ta mbyllur dhe bisedën së bashku. Do të ketë zgjedhjet parakoshme? Unë mendoj që me miratimin e reformës zgjedhore do të ketë zgjedhjet parakoshme dhe zgjedhje vendore për t'i kthyer normalitetin vendit dhe për t'i hapur një rrugë të gjerë, të themi, çeljes negociatave drejt Bashkimit Evropian. Zonja Çupi, unë ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Ndërsa të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar edhe hapësirën e intervistës dhe gjithçka të përgatitur për këtë hapësirë informative. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen, bashkë ritakohemi të hënën.